Muaj gjëshor do të shënoj fundin e stresit për shoferët që udhëtojnë drejt jugut përmes fjerit. Në këtë kohë do të hapet një nga korsit e bypassit, i cili ka mbetur peng prej 6 vitesh. Tania po punon nën ritmet dhe nën grafikun e miratuar nga RSH dhe jemi duke monitoruar çdo ditë punimet e kryera nga kontraktori. Ti qëndrojmë premtimit që kemi bërë, deri në 30 qershor kjo rrugë tjetë e hapur si shtem për mjetet e tonajit të let, pra që janë autobuzet dhe automjetet private, nuk do jetë e hapur për kamionët, dhe në 30 qershor premtimit do mbahet. Njësoj si rruga Tiran-Elbasan, edhe projekti bypassit të Fjerit, por edhe ati të Florës, kanë betur pengi procedurave dhe fondeve, duke thyrë çdo rekord historik të afateve të punimeve.